Na u bën syt zemra, Marina Vjollca sapo na zbuloi gjininë e bebit në mënyrën më të ëmbël. Marina Vjollca dhe Geto Arselimi janë në pritje të fëmijës së tyre të parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lajmi që po qarkullonte prej kohësh në media ka konfirmuar vetë çifti përmes rrjeteve sociale nëpërmjet disa fotove mjaft të bukura dhe plot emocion. Por surprizat nuk ndalen pasi moderatorja e famshme sapo na zbuloi gjininë e bebushit dhe është vajzë. Fansat u lumturuan shumë për këtë lajm që ndau Marina dhe vlen të themi se zbuloi në mënyrën më të ëmbël. Mezi po presim pipirucke jon, shkruan Vjollca si mbishkrim të fotove që mahnitën të gjithë. Komentet ishin me njëherë të shumta, por ai që bëri syt zemra ishte bashkëshorti i saj, reperi Geto Arselimi, i cili komentoi: "Dy emoj, zemra të kuqe." E po ne i themi çifti që mezi presim të njihemi me bukuroshën e tyre të vogël.